Ta, Ke tentuar ta, me kam trajnimin e tentuar, gjuhës? po, kam tentuar ta bëj. Dhe e kam parë që s'na ka rezultuar, sepse ndoshta mund mos kem qenë unë gati, sepse ishte gaja që sa e vija në karrocë, sa e vija që mbasi mund të kemi, na kishte zënë gjumin në të gjitha ato metodat, mënyrat, të paktën në fillimisht, para se ta lije vetëm në krevat. Jo, ishte e pamundur. Sot Breli, që ka fjetur 4 muaj e gjysmë këtu, unë në një jastik tej, në një jastik tjetër, dhe kam fjetur diagonal në krevat. Pra, një fëmijë 4 muajsh, që vetëm këtu ka fjet, për shkak të refluksit, sa nuk e Refluksit. vija dot as në krevat s'bëj fjalë. Po në një jastik Le teme, po që t'jetë i pjerët. të montuar, si themi. Dhe e vija në karrocë, unë kisha frikë, thash, na doli karroca jashtë përdorimit. Se krevati, mirë, mirë, se kisha qallin. Po, ai fle, fle.